Jemi me futbollistin Gezim Krasniqi, jemi live. Do të dajmë rezultatin e saktë. Ke lutur me Partizanin e ke shijuar aventurën tuaj. Si e pret ndeshje? 2-0 fito Partizani sot. Tu kemi edhe Jurgen Goxhën, i cili ka luajtur me Tiranën. E pranon humbin sot. Çfarë mendimi ka Goxha për këtë ndeshje? 2-1 fiton Tirana, por un kam marr sot për Muratin. Ka për Muratin. Un them që fiton Tirana. E vazo rezultati me Muratin e me Tiranën nuk shkon tani. Murata do bëj gol. Atë se di pas. Fiton Tirana. Se po. Vështirë, Rona nxet për Tiranën. Rezerv, ne kush fitoi më mirë darkën me njëri nga ne pa gumbas. Kush pa gumbas? Hajde, hajde. Kush do pa gumbas? Kush pa gumbas? Kush pa gumbas? Kush me Tiranën jam me Partizanin. Shumë thjesht. Po jo vetëm ju duhet bëni pjesë. Po ta që ti e stimuli, nuk e leva e dhe. Mirë ishim me Jurgen Goxhën dhe Gezim Krasniqin, dy futbolistë cilët kanë provuar të luajnë me Tiranën dhe me Partizanin.